Fjala WhatsApp është përmendur në 50% të seancave gjyqësore për divorca. GPS është një shërbim që ofrohet falas për të gjithë botën. Ajo është pranë e qeverisë amerikane. Parat për funksionimin e sistemit merren nga taksat amerikane. Në vitin 2015, Apple grumbulloi një tonë me arë nga Iphonët e prishur.